Udhëheqësit e BE-s do të shqyrtojnë lidhjet e tyre me SBA-n në një samit emergjent pasi kërcënimi i Donald Trumpit për tarifa e madje dhe veprime ushtarake për të marrë kontrollin e Grenlandës, tronditi rënd besimin në marrëdhënien transatlantike, thonë diplomatët. Trump u tërhoq papritur të mërkurën nga kërcënimi për tarifa mbi 8 vende evropiane dhe përjashtoi përdorimin e forcës për të marrë Grenlandën, duke sugjeruar se një marrëveshje ishte në horizont për t'i dhënë fund përplasjes. Kancelari gjerman Friedrich Merz, duke përshëndetur kthesën 180 grandëshe të Trumpit për Grenlandën, u bëri thirrje evropianëve të mos nxitohen të shpërfillin partneritetin transatlantik, por qeveritë e BE-s mbeten të kujdesshme ndaj një ndryshimi tjetër të mendjes nga një president i paqëndrueshëm, i cili shihet gjithnjë më shumë si një bullizues me të cilin Evropa duhet përballet, dhe ata janë të përqendruar në hartimin e një strategjie afatgjatë se si të përballen me SBA-n nën këtë administratë, ndoshta dhe nën pasardhëset e saj. Trump e kaloi Rubikonin, mund ta bëj përsëri, nuk ka kthim prapa në atë që ishte, dhe udhëheqësit do ta diskutojnë këtë, tha një diplomat i BE-s, duke shtuar se bloku duhet të largohej nga varësia e madhe nga SBA në shumë fusha. Ne duhet të përpiqemi të mbajmë Trumpin afër, ndërsa punojmë për të bërë më të pavarur nga SBA-ja, tha diplomati. Pas dekadash mbështetja tek Shtetet e Bashkuara për mbrojtje brenda aleancës së NATO-s, BE-si mungon inteligjenca, transporti, mbrojtja nga raketat dhe aftësitë e nevojshme të prodhimit për të përballur me një sulm të mundshëm rus, dhe kjo i jep SBA-s një ndikim të konsiderueshëm. SBA është gjithashtu partneri më i madh tregtar i Evropës, duke e bërë BE-n të prekshme ndaj politikave të Trumpit për tarifat. Duhet të diskutojmë se ku janë vijat e kuqe, si të merremi me këtë bullizues përtej Atlantikut, e ku janë pikat tona të forta, tha një diplomat tjetër i BE-s. Trump thot se nuk do të ketë tarifa sot, por a do të thot kjo se nuk do të ketë tarifa nesër, apo do të ndryshojë mendjen shpejt? Duhet të diskutojmë se çfarë të bëjmë atëherë, tha diplomati.